së dytë do të flasim për një artist të madh shqiptar, një kompozitor i madh si Simon Gjoni, ose ndryshe si kompozitori i njërës prej këngëve më të bukura lirike shqiptare, një himni muzikës lirike shqiptare, Lule Bor. Ka njëri që nuk e di këngë Lule Bor, nuk ekziston. Simon Gjoni, këtë vit, shënon pikërisht për të, le themi, është 100 vjetori i lindjes së tij, ndaj dhe për këtë arsye është konceptuar ky si një vit jubileti dhe me aktivitete të ndryshme të organizuara në nder dhe në kujtim të tij. Është pikërisht një koncert në datën 26 tetor që do të organizohet në Tiranë në kujdesin e djalit të tij, Andis Gjoni, titulluar pikërisht Lule Bor. Unë do të kem të ftuar sot në studio dy miq, është pikërisht djali, një prej tyre dhe artisten Eva Golemi, të cilët do të na flasin për këtë aktivitet, por edhe për disa të tjera që janë konceptuar përgjatë disa ditëve me radhë. Kështu që me shumë kënaqësi pres në studio. Ai është ndërkohë në profesion skenograf dhe regjisor, djali i Simon Gjonit, Andis Gjonit dhe sopranoja Eva Golemi. Presi në studio. Mirë se erdhat. Eva, kënaqësi të kam në studio. Faleminderit. Djali Simon Gjonit. Djali ati që ka krijuar këngën Lule Bor, se nganjëherë dhe kënga ka marrë për masa të tilla që duket sikur e tekalon nganjëherë dhe emrin e vet artisti, sepse është një ato këngë tim, një këngë që thash, një nga këngët e para që mësot edhe fëmijëve është Lule Bor. Faleminderit. Të gjitha gëzimet familjare këndohet Lule Bor. Nuk ka njerëz që nuk e nje. Unë kam pruar dhurat 3 CD të kompozitorit. Faleminderit shumë. Aty ke dhe Simfoni në mi bemol dhe romanca mes të cilave është dhe Lule Bor. Ju falenderoj shumë dhe juftoj të ulemi. Faleminderit. Bëhen 100 vite këtë vit nga lindja e Simon Gjonit. Pikërisht. I cili në fakt për të kujtuar dhe për televizionin është ndarë nga jeta në 31 tetor të vitit 1991 apo jo? Po, e vërtet. Kështë të për nga vite që mungon, por... Ne pikërisht vendosëm që të festojmë ditëlindjen, para dy vjetës edhe mund të kishim përkujtuar, po vendosëm që të festojmë ditëlindjen se është bukur, festojsh lindjet e artistve, muzikantve, dhe është e vërtet që është bukur që të festojmë lindjen e një kompozitori cili dha muzikës shqiptare dhe kulturës shqiptare. Për ta nisur, ne kemi përgatitur një materiali cili da bëndë njërë një përmbledhje. A sa mundet në pak minuta, sepse nuk mjafton një koncert i madhë dhe i tëri për të prezentuar veprën e Simon Gjonit, apo aktivitetet të tjera që ju keni realizuar. Por në një përmbledhje 3 minutëshe, bëjmë një prezentim edhe njëherë, për sigurisht për ata që Simon Gjonin kanë jetuar edhe janë rritur edhe kanë dashuruar, kanë galuar jetët të tyre me këngët e Simon Gjonit, por edhe për brezat e rinj, për të mësuar se çfarë artisti ka qënë dhe çfarë ka sjellë në muzikën lirike shqiptare dhe jo vetëm. Shoj materialit. Sa e bukur është kjo këngë, kjo këngë është fantastike dhe këndohet në gjitha gëzimet, nuk ka, më thënë, nuk ka njeri dhe mund të këndoj kushdo, sepse është një tonalitet mjaft komod për të kënduar. Nuk e di është një këngë e mrekullueshme. Sa vjeç keni qenë juve kur është kompozuar? Kam ekzistuar kur është kompozuar kjo, por është si fakt mund të them që është ka qenë nga hitet e para të muzikës qytetare shqiptare. Deri në atë periudhë është kur është krijuar. Në 49-ën është. 49. 49 është këndra. Do të thënë kjo ishte hitet e para të muzikës shqiptare të mbas luftës. Kjo ishte nga të para dhe prandaj pati edhe sukses shumë të madh dhe nuk ishte vetëm Lule Bor, ishin edhe një sër këngësh tjera. Sigurisht, pa ajo, ajo do jenë ke koncerti me datë 26. Ka qenë shumë e famshme edhe në Bashkimin Sovjetik të asaj kohe, e kënduar, po kënga Lule Bor e kënduar nga tre këngëtar të mrekullueshëm të atyre, Ibrahim Tukiqi, Avni Mula dhe Gjoni Athanas. Kam pasur vërtet një sukses i jashtëzakonshëm. Kënga e parë që ka pasur sukses ndërkombëtar. Pra një këngë që e këndojnë bariton, soprano, njerëz të thjeshtë. Çdo njeri. Prandaj vetëm të gjesh tonalitetin e duhur dhe sekreti, melodia ndërkohë. Melodia. Teksti gjithashtu i ëmbël i bukur, shumë lirike e gjitha, dhe besoj kjo e këtu është gjithë sekreti dhe e gjatësisë së saj dhe fakti që është e përjetshme, një këngë që nuk do të skuq, vazhdon të jetë nga të parat që kur i thua dikujt më këndon një këngë. Lule Bor. E para, direkt. Me gjitha të, deja të theksoj që Simon Gjoni ka kryuar dhe vepra të tjera. Sigurisht. Pastaj në vitet e më vonshme, po kjo ishte ajo si e bëri të njohur në gjithë Shqipërinë, edhe më gjërë, sepse u bëj një sukses ndërkombëtar, si thuash,
me Lule Borën u hapë edhe pranvera e Pragës, hapeshin ato koncertet, do më thënë pati një sukses shumë të veçantë. Po mbas atyre viteve, ai dha kontribut edhe me vepra tjera, madhore, muzikës simfonike, serioze, edhe në këngë, edhe në vale simfonike, do më thënë pati një aktivitet shumë të gjerë. Dhe ishte një kombinim shumë interesant se ishte dirigent, po ndërkohë edhe kompozonte. Dhe pastaj në vitet e fundit i kushtua vetëm kompozimit. Simon Gjoni ka qenë një ndër dirigentët e parë të Teatrit të Operës dhe Baletit dhe Radio Televizionit Shqiptar. Dirigenti par i Teatrit të Operës në vitin 1958. Atëherë jo, unë jo, por unë duke ditur që do vija këtu, unë mora një sër informacionesh për Simon Gjoni, sepse sigurisht, sepse unë nuk e kam njohur personalisht. Në fund të viteve 80, jo, nuk ka pasur në një mundësi. Jo, në opera, jo. Jo, në opera, jo. Pastaj, do më thënë, veprat e fundit... Jo, jo, jo. Veprat e fundit i ka krijuar nga vitit 80. Dhe pastaj nuk pati, pastaj zhvilloj pedagogjin, dhe më thënë jep të mësim në Universitet në Arteve, deri ditën që unë ta nga jeta, jep të mësim. Shqy që vazhdoj kontributin e ti. Mund të them, sepse duke biseduar dhe me pedagogen ti me Shqipi Mingomata, që e ka jetuar atë kohë, ishtë soliste e pare Teatrit të Operës dhe Baletit, edhe mora informacion që ka qënë dirigenti parë që ka luajtur Kavalerinë Rustikana, e ka bërë Simon Gjoni, e ka luajtur Simon Gjoni, dhe gjithashtu tha, vazhdo burit të sukses shumë që ndronë edhe një grua, si që është Mira Gjoni, e shoqja e Simonit, një pianiste shkëlqyer, shumë këngulse, e talentuar, më thëmë, bisedoni me pedagogët time dhe... Ajo i ka mbledhur edhe i ka vënë në jetë edhe këto romancat dhe këto këngët e bukura që do luajnë me datën 26. Ky koncert jubilej, çfarë do të sjellë? Në datën 26 tetor në Teatrin e Operës dhe Baletit. Teatrin e Operës Baletit në orën 8 në darkë do të sjellë pikërisht gjithë të gamë veprash që ai krijoi, që i la kulturës shqiptare. Është konceptuar, si thuash, në dy pjesë koncerti. E pjesa parë janë ndo një vepër simfonike, vale simfonike, dhe pas taj vinë romansat, janë një shumë të bukra, dhe për ato mund të flasi edhe Eva ka një romans shumë të bukur, Vajza dhe Liqeni, është shumë e veçant. Është e veçant, është një romans që është krijuar në vitin 1926, një romans të për lirike, e bukur, e këndshme, mund të them edhe e vështirë nga anë vokale, dhe sinqerisht mua më pëlqen shumë. Më ndonë e kam shumë, më shbërë shumë e dashur për mua. Ajo është kushtuar Liqenit të Shkodrës. Kompozitori e ka shkruar për Liqenin e Shkodrës. Po do të ketë shumë emrat të tjera. Do ende shumë emrat të tjera që do të nderojnë me pjesëmarrjen e tyre, do nderojnë dhe kompozitorin, do të kujtojmë, është Inva Mula që do vi e postafat për këtë soprano e njohur, pastaj është Kastriot Tusha, Frederik Ndoci, Armando Likaj dhe shumë të tjerë që do që erdhen me shumë dëshirë dhe knajsi që të celebrojnë jetën dhe veprimtarinë e një personalitetit të kulturës. Por, ama, ky do tjetë një koncert mes disa aktivitetesh të programuara për të apo jo? Pikërisht, ja të them edhe për koncertit se nuk thash pjesën e dytë të koncertit dhe kemi konceptuar me këngët pastaj. Në më thënë, fillojmë njerë me romancët dhe pjesë a dytë të koncertit dhe jetë me këngët e famshme dhe të njohura të viteve 50, 60, 70 edhe mund t'jen dhe disa këngët të pa ekzekutuara në njerë që dhe jenë për hertë parë në koncertin e... Që ju i kemi ruajtur? I kemi ruajtur, edhe janë orkestruar së fundmi nga Gridi Kraja, ka qenë dirigenti i televizionit që bëri orkestrimet e këngve. Që që dhe pas taj surpriza dhe në fund të koncertit, disa surpriza edhe në fund fare do të mbyllim. Do tjetë një koncert shumë i bukur, nuk duhet humbur. Nuk duhet humbur, Odina. Përveç këti koncerti, keni përgatitur edhe aktivitetet? Sigurisht, ka një javë aktivitetesh në kuadrë të 100 vjetorit. Do jetë promovimi monografisë që unë kam shkruar Simon Gjoni, Muzika dhe Epoka, në Akademinë e Shkencave, ditë në hënë orën 12, dhe pastaj një koncert në Liceun Artistik,
Dhe mbas atë koncertit jubilar është në Shkodër, do bëhet atje një promovim i librit dhe një koncert i vogël, ta përkujtojmë dhe në qytetin e lindjes, atje ku mori ato melodite para të bulzat e para të muzikës shqiptare që i përhapi pastaj gjithë botën. Ju e vetë personalisht çfarë mbani mend, çfarë kur ndoshta diçka ju që ju ka thënë ai, diçka një në lidhje me muzikën, në një peng ndoshta që ka marrë me vete kur ka ikur ose në kurrisht ai ishte njëri i heshtur në përgjithësi ishte njëri i heshtur nuk është shprehesh më tepër me muzikën me artin e tij megjithatë ajo pengjet që mund të ketë pasur un kam gjetur shumë dorë shkrime së fundmi pasi më deshi të studioj edhe për kur po shkruaja monografin rreth personalitetit të tij dhe gjeta shumë shkrime dhe vepra që nuk ka arritur ti përfundoi pjesë muzikore, gjëra që cilat ai mund të kishte edhe mund të kishte krijuar opera ose diçka vepra më të tjera, por që nuk arriti. Megjithatë, unë them që ai si kompozitor, si dirigjent ishte shumë i kompletuar si artist dhe them që arriti atë që donte të thoshte. Domethënë thelbi muzikës ti është jo vetëm i bazuar në muzikën shqiptare, por edhe në një të ardhme të bukur për vendin e ti, në një si ardhme utopike, si thua, për Shqiprinë, të cilën neve sot mund ta themi që mbas shumë vitesh arriti, mbas arriti atë idealin me anë të muzikës. Lulebor. Në fakt është një këngë vërtet shumë e mrekullueshme. Edhe unë do të edhe njëherë që t'i ftoja teleshikuesit pikërisht në datën 26 tetor për të ndjekur këtë koncert në datën e Operës së Baletit. Në orën 20, besoj që shitja e biletave është e mundur. Ka filluar. Ka filluar bileta për gjithë ata që duan ta ndjekin. Do të jetë një koncert vërtet shumë i bukur, shumë nostalgjik, pas ka dhe surpriza, vepra të papublikuara, këngë të papublikuara të Simon Gjonit dhe sigurisht me pjesëmarrje të shumë emrave të rëndësishëm të muzikës sonë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi publicitet, kemi pas pak.